22 marsi i vitit 1992 është njohur si dita e pare demokracisë në Shqipëri. 26 vjetë më parë, të rejnët dhe të rejat, studentët, intelektualët, punëtorët, fshatarët e këti vendi, qytetarë më të shtypur të kontinentit përmbysën me votën e lirë regjimin komunistë instaluar nga Enver Hoxha të cilin bashkimi demokratik evropian në deklaratën e Parisit të vitit 1991 do të cilësonte si Hitleri i pas luftës në Evropë. Regjimi i Hoxhës për 25 vjetë me radhë vendosin në Shqipëri monizmin më ekstrem, totalitarizmin më total që Evropa ka njohur në tër historin e saj, ekzekutoj me gjyqe dhe pa gjyqe, në burgje apo kampe për qëndrimi, apo vrahu me uri, së mundje, munges silaches, në kooperativa dhe ferma bujësore, djetra e djetra mira qydotar shqiptar nga të sapo lindur derin në pleqërit të thellë. Të gjitha këto do t'i realizon të në përmjet luftës së klasave dhe hiperkolektivizimit total. A i ndaloj shqiptarët me ligjë, mendimin ndryshe, dhe levizje në lirë, i u konfiskoj dhe kolektivizoi pronat, i u imponoj ateizmin dhe i shëndëroj nga qënje shëqërore në qënje sklevër shtetëror. Vota e shqiptarëve më 22 mars të vitit 1992 hapidyrë të mbyllurat të liris, tregut të lirë dhe integrimit Euro-Atlantik. Qytetarët shqiptarë bënd të mundur që në 22 mars të vitit 1992 Shqipria të nisë udhëtimin e liris, ndërtimin e demokracisë dhe tregut të lirë, si dhe ngritja e qështjes shqiptare në një rang të rridhe të merituar në të gjitha kancelaritë dhe samitet e më dhatë të botës, Partia demokratike erdi në pushtetat herë kur Shqipëria ishte në kushtet më të vështira ekonomike, sociale dhe politike. Ideali i qytetarve shqiptar për ta aparë Shqipërin si një vend të lirë dhe evropian. 22 marë si u shëndëruan në Shqipërin e lirive dhe të drejtave njërzore. Në vendin e hapjes me shpetë si drejt Evropës dhe botës, në Shqipërin e reformave të thella të liberalizimit dhe privatizimit të ekonomisë.